mesnesh dhe Europës, një vend që ka sjell dritë në koersire. Italia është mbase vendi që ka ndikuar më së shumti kulturalisht shqiptarët, sidomos pas viteve 90. Për shqiptarët, Italia ka qenë historikisht vendi që i ka lidhur me Europën. Ndërkohë që kultura italiane me gastronominë e saj, televizionin apo modën, por edhe letërsinë, muzikën apo kineman, ka qenë modeli europian për të gjithë shqiptarët i cili i ka ndikuar më së shumti. Pas çeljes së javës ndërkombëtare kulturore me Greqinë, një tjetër vend fqinj për të cilit shqiptarët janë ndikuar shumë, është rradha e Italisë që të prezantoi kulturën e saj me mbi 60 aktivitete. Krahas muzikës, sportit, kuzhinës apo artit italian, një hapësirë mjaft e veçantë është kushtuar prezantimit të raporteve të hershme historike midis shqiptarëve dhe italianëve në një ditë kushtuar tërësisht arbëreshve. Më shumë se 60 aktivitete dhe nisma janë parashikuar të mbahen gjatë javës së Italisë në vendin tonë, që nga 1 qershori deri më 7 qershor. Pas edicionit të parë të javës italiane, kultura italiane rikthehet në Shqipëri duke prezantuar një larmi aktivitetesh. Che bello vedervi tutti quanti qui, è bello annunciare il programma della settimana dell'Italia. Është bukur t'i shoh të gjithëve këtu dhe të anoncoj programin e javës së Italisë me miqtë dashur. Kemi krijuar një skuadër të bukur dhe ja kemi dalë. Vitin e shkuar, kur organizuam për herë të parë javën në Italisë, kishte shumë prishmëri. Dhe Italia këtu është e qartë që duhet të ketë një agjendë, një kalendar të qartë të shumë aktiviteteve. Dhe vitin e shkuar, ne organizuam 54. Ne jemi vërtet krenar që kemi arritur të çojmë edicionin e dytë të javëve të kulturave ndërkombëtare me një program kaq të ngjeshur, kaq ambicioz, por nga ana tjetër edhe kaq të dobishëm, jo vetëm për jetën kulturore, por edhe për të gjitha raportet e reja që ne e pamë edhe vjet, fillojnë dhe lidhen pas përfundimit të javës kulturave ndërkombëtare. Dopo l'anno scorso era difficile fare di più. Vitin e shkuar ishte e vështirë të bëni më tepër, por kemi filluar të punojmë për javën e Italisë këtë viti që në fund të qershorit të vitit të shkuar, pa përfunduar ende javën e Italisë një vit më parë. Kështu që këtë vit e kemi superuar dhe do të organizojmë 60 deri 70 aktivitete. Përpara se të vija këtu për çolla, një nga somelierët më të mëdhenj italianë, kishte qenë somelieri më i njohur, më kampion bote, më i ri në mosh. Kishte pasur dje një masterclass me kantinën Çobo, edhe fakti që gjysma e ditës e një agjende të qytetit është e zënë me një raport të Italisë, është tregues shumë i madh se sa shumë jemi afruar me kombat dhe sa shumë në çdo sferë, jo vetëm në nivelin politik, por dhe në gjithë nivelet private të botës së organizatave qeveritare, të botës artistike, kemi këtë raport special. Edhe unë them që manuali më i mirë i këtij raporti mjafton vetëm të hapësh faqet e programit, kështu që teksa shumë njerëz mendojnë si do i largohen Tiranës në verë, kjo është e sigurt jo java për të larguar nga Tirana, kjo është java për qëndruar në Tiranë ose në qytetet e tjera ku do të kemi aktivitete. Java e Italisë në Shqipëri, sipas ambasadorit Buçi, forcon më tej raportet miqësore mes dy vendeve tona, raporte tashmë solide dhe për herë më të forta. In realtà la settimana dell'Italia è già iniziata perché è iniziata la scorsa settimana, quindi c'è stata l'importante. Java e Italia ka filluar më herët javën e shkuar. Ishte një vizitë e presidentit Begaj në Rom dhe takoi presidentin Mattarella, një vizitë që u transformua në një takim mes miqsh, sepse të dy presidentët ishin parë më herët këtu në shtator. Edhe presidenti Mattarella dëshironte ta shikonte sërish në Rom presidentin Begaj. Nuk ndodh shpesh që dy president, dy krerë shteti të shihen dy herë në një periudhë kaq të ngushtë, vetëm pas 9 muajsh. Ky takim i bukur ka forcuar edhe më tej miqësinë e madhe mes Shqipërisë dhe Italisë. Raportet e veçanta që tashmë janë solide dhe për herë më të forta. Edhe mëngjesin e së martës ka pasur diçka të rëndësishme. Presidenti i Republikës Begaj ka dekoruar me medaljen deri një artist të rëndësishëm italian, Gaetano Castelli. Padyshim, java e Italisë po fillon në mënyrën më të mirë. In realtà la settimana dell'Italia sta cominciando sotto gli auspici migliori. Sot e filluam ditën shumë bukur, me Gaetano Castelli u dekorua me një titull të lartë, titullin e infrashrit. Dhe më pëlqeu shumë fjala e tij, se ishte edhe si një lloj hapje, një prelud i javës italiane të kulturës. Fokusi tek e bukura,
Ndërkohë që në vitet 90 prej vështirësive që ne kemi kaluar, fokusi ishte tek buka. Tani po bëjmë një hap përpara nga buka tek e bukura. Edhe besoj që është pak lojë fjalësh, po është edhe një metamorfozë e mentalitetit tonë dhe edhe të kombit tonë dhe të shtetit tonë. Ku shkuam nga disa ekzigjenca, disa nevoja bazike për të mbijetuar, më kujtohet këtë vit kishim kryeministin Prodi në Bashkinë e Tiranës, edhe ku është Aureli? Aureli është këtu. Dhe Aureli gjen një video, të cilën ai e mbante mend dhe filloi ta tregonte me shumë nostalgji, kur kishte ardhur me helikopter për të sjellë një lloj paqe në Vlorën e Trazuar të 97-s. Dhe pasi gjetëm videon filloi të qante, sepse nuk e kishte kuptuar kur rëndësinë e atij misioni për të bashkuar kombin tonë dhe për të shëruar atë plag të madhe. Kështu që kemi kaluar nga buka ke lufta dhe nga buka dhe lufta tek lufta për të bukurën. E gjeta një simbolik shumë të bukur që u takuam sot në mëngjes për ta çelur në një farë mënyrë celebrimin e raportit bukur që ka Shqipëria me Italinë, pikërisht në presidencë gjatë dekorimit të skenografit të madh Gaetano Castelli. Edhe një herë tjetër Shqipëria mikpret botën, Shqipëria vlerëson artistët e mëdhenj, Shqipëria vlerëson gjitha virtytet italiane dhe në këtë rast Italia flet me gjuhën e ekselencës. Edhe Gaetano sot po na sfidonte se si bukuria, se si hijeshia, se si e mira, se si e mbara, se si e pastërta, se si estetika mund transformoj jetet e njerëzve dhe mund sjelli shumë dobi për shoqërinë tonë. Ndaj dhe ideja që ai dha sot që ndoshta ka ardhur koha ne të kemi një shkollë skenografisë. Sot nuk diskutojmë mbijetesën e kombit tonë dhe qyteteve tona, por sot diskutojmë se si mund të maksimizojmë këto talente të jashtëzakonshme. Sipas ambasadorit Buci, Italia dhe Shqipëria mund të cilësohen si një vend i madh i vetëm, ndërkohë që gjërat që bashkojnë të dy vendet janë të shumta. Il 2 giugno ci sarà la nostra festa nazionale e per la prima volta. Në 2 qershor është festa jonë kombëtare dhe për herë të parë festa kombëtare nuk festohet këtu, në një mjedis të mbyllur të ambasadës dhe rezidencës, por për herë të parë do ta bëjmë në sheshin Italia. Sarà per la prima volta una festa nazionale celebrata tutti quanti insieme. Do t'jetë për herë të parë një festë kombëtare e festuar nga të gjithë bashkë, sepse në të vërtetë 2 qershori është festa jonë kombëtare, festa e Italisë, festa e Republikës, por duaj që të jetë një festë për të gjithë. Ne e themi shpesh që tashmë Italia dhe Shqipëria janë një vend i madh i vetëm dhe detin nuk ndan, por bashkon. Tashmë, italianë shqiptar jemi një popull i madh i njëjtë, kështu që më bëhet qefi që këtë vit festojmë festën tonë kombëtare të gjithë së bashku. Duket si një gjë elegante kur ti shkon promovimi produkteve made in Italy, ndërkohë që shumë veta ndoshta nuk e din që 35% e raportit tregtar të Shqipërisë bëhet me Italinë. Pra 1/3 e çdo gjëje që shitet dhe blihet në Shqipëri vjen ose shkon nga Italia. 35% është 1/3, pra praktikisht si Giuseppe Verdi, 35% me Italinë dhe me gjithë botën e madhe, me 7 miliard banor, është kjo pjesa tjetër e ekonomisë. Do të thotë shumë. Që nuk është vetëm një etiketë e bukur made in Italy, tregon se çfarë peshë të jashtëzakonshme ka në ekonominë tonë. Përshëndetje të gjithëve dhe shumë faleminderit për ftesën që të jemi sot këtu të gjithë bashkë për të çelur javën e kulturës italiane. Unë dua ta nis me një ngjarje shumë të bukur të javës kaluar. Kisha kënaqësinë të marr pjesë në sallonin ndërkombëtar të librit në Torino, në Itali. Dhe atje zhvilluam një takim kaq mbreslënës me të gjithë mësuesit e gjuhës shqipe në shkollat të ndryshme të Italisë. E përmenda këtë fakt sepse dua vërtet ta falenderoj qeverinë italiane për mbështetjen që po jep mësimit të gjuhës shqipe në shkollat italiane. Pas nënshkrimit të marrëveshjes, një vit më parë, tashmë ka një frym të re për të gjithë fëmijët italian që të mësojnë gjuhën dhe të ruajnë kulturën dhe traditat shqiptare. Kemi dy skuadra që po punojnë edhe për maratonën, edhe për ndeshjen e futbollit. Kur ishim të vegjël, nuk e di kush e mban mend, gjenerata ime sipër sigurt, luanim një lojë që quhej botash. Edhe praktikisht me një shkop, me një cingël, bënim një rreth madh, edhe ishte një version shumë modest i bejsbollit, i këtyre shkopave që hidheshin dhe njerëzit që duhet merrnin territor. Edhe më kujtohet një shprehje e Verdit që do i shkonte shumë asaj lojës botash.
i cili thoshte të kam falur gjithë botën, vetëm mua më lër Italinë. Sepse praktikisht vlera që kishte Italia, jo vetëm në mendjen e Verdit, po dhe në ato pushtimin e botës që ne i bënim me cingla dhe me ato vizat në rër, ishte pothuajse ekuivalent të vlerës së Italisë, ekuivalent me gjithë vlerën e botës tjetër. Ndaj dhe shpreha e Verdit duket sikur ishte bërë për ato lojën tonë me cingla. Të kam fal gjithë botën, po më le që të menaxhoj Italinë. Edhe unë besoj vërtet që ne kemi një mundësi jo vetëm të javës italiane në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë, po kemi një mundësi të botës. Dhe kur them të botës, jo të botës sukufive, edhe të shteteve, edhe të kombeve, po të botës në sensin e kulturës, të modës, ushqimit, kulinarisë, të shijes, së të bukurës. Kështu që në këtë sens, në këtë javë do kemi këtë botë për cilën jemi duke folur. Edhe më vjen mirë që me këtë botë shumë prej jush kanë lidhur ura dhe kanë një bashkëpunim të jashtëzakonshëm që do doja shumë të shumë fishohet gjatë kësaj jave dhe të kishim disa raporte të reja. Marrëveshjet për mësimin e gjuhës shqipe në Itali, apo të gjuhës italiane në Shqipëri dhe projektet të tjera të kësaj natyre ndikojnë gjithashtu në afrimin më të ngushtë të dy vendeve. Madje në shkollat italiane tashmë përveç se po hapen klasa për mësimin e gjuhës shqipe, apo shqipja po futet lënd me zgjedhje aty ku ka komunitet shqiptar, por edhe në klasa të zakonshme ka orë të dedikuara ku fëmijët tregojnë për Shqipërinë, për kulturën shqiptare. Padyshim Italia është vend i Bashkimit Evropian dhe respekton diversitetin e gjuhës dhe të kulturës, kështu që një falënderim nga zemra për të gjithë këtë përpjekje që po bëhet tashmë në Itali që fëmijët shqiptar që lindin e rriten atje të ruajnë gjuhën dhe kulturën shqiptare. Një projekt i tillë është projekti Iliria, si dhe projekti për nxënësit me aftësi ndryshe, që do të mbahet gjatë kësaj jave. E ndërkohë këtu në Shqipëri ne kemi marrëveshje, ne kemi bashkëpunime shumë të bukura me ambasadën italiane, po dhe me qeverinë italiane. Do ta nisja nga projekti Iliria, ku dhe këtu ne kemi shkolla ku mësohet gjuha dhe kultura italiane dhe interesi i nxënësve është në rritje, po kështu kemi projekte që lidhen me luftën ndaj braktisjes shkollore. Vetë ambasadori është kaq shumë i angazhuar në këtë projekt, po kështu kemi projekte të përbashkëta për t'i edukuar dhe për t'i ndërgjegjësuar nxënësit me luftën kundër korrupsionit, të edukojmë tek ata sjelljet e ndershme, e shumë projekte të tjera, po një ndër më të bukurit që unë kam shumë për zemër, është pikërisht ky për nxënësit me aftësi ndryshe, Vrapo për autizmin, ku falenderoj jo vetëm ambasadën italiane dhe qeverinë italiane, po edhe kryetarin e bashkisë, sepse ky është një projekt shumë i bukur dhe ju ftoj të gjithëve që të jemi pjesë e këtij marshimi në mbështetje të fëmijëve me aftësi ndryshe, fëmijëve me autizëm. Shumë faleminderit, shumë suksese javës kulturës italiane dhe nxënësit tan shkollat tona patjetër që do të jenë rresht të parë të aktiviteteve tuaja. Faleminderit. Evisi e tha shumë i doli nga zemra, jo ai falënderimi për Italinë, që mëson gjuhën shqipe ose lejon, toleron, inkurajon, sponsorizon mësimin e gjuhës shqipe. Për te falënderimit e vis, nëse ma jep kënaqësinë që të shtoj dhe unë diçka, tregon që Italia është një popull pa kompleks. Vetëm një vend i pa kompleksuar mund të lejojë lirinë e tjetrit, sepse ndihet shumë i sigurt te liria e vet, te kultura e vet. Një kom që ndjen siguri te kultura që përfaqëson, nuk intimidohet nga kultura tjetër. Përkundrazi, e shesë një mundësi për ta pasuruar kulturën e vet. Kështu që kur shikoni raste komplet të kundërta, të vendeve që nuk lejojnë gjuhën shqipe, duhet kuptoni që nuk e kanë me ne. E kanë me faktin që ndjen të pasigurt në atë që ata përfaqësojnë. Se kombet e sigurta, kombet që kanë rënj, kombet që kanë kulturë, nuk e shohin si konkurrencë, ose nuk e shohin si zbejet kulturës tyre, e shohin si pasuri. Dhe kjo besoj e bën veçantë Italinë që e shef kulturën tonë si diçka që pasuron një Itali kozmopolite dhe jo që e varfron atë duke lejuar ose duke sponsorizuar klasat shqipe, kështu që do bashkohem dhe unë me atë falënderim edhe me zi pres që aty ku ne kemi edhe një pjesë zemrës tonë te kultura arbreshe, të kemi disa aktivitete të shkëlqyera. Është për t'u theksuar se këtë vit Tirana është kryeqendra europiane e sportit, ndaj dhe do të mbahen një sër aktivitetesh sportive me rëndësi.
Kjo është një nismë që bën bashk kaq shumë aktor. Siç tha dhe ambasadori, nuk është thjesht kultur, është diplomaci, është raporte ekonomike, është mundësi takimi për sportistët. Festojmë këtë vit Tiranën si kryeqytet të sportit dhe patjetër nuk do të mungojnë dhe këto aktivitete. Faremo tante cose nel settore dell'arte, della musica, ci saranno concerti, ci saranno. Do të bëjmë mjaft gjëra. Në sektorin e artit, në muzikë, do të ketë koncerte. Do të ketë aktivitete gastronomike. Il concerto di Ennio Morricone con una bella collaborazione tra l'orchestra sinfonica della Rai e l'orchestra del Teatro dell'Opera. Faremo anche quest'anno Verdi. Edhe këtë vit do të organizojmë fshatin e pizzës, Pizza Village. Do të kemi koncertin për Ennio Morricone, një bashkëpunim i bukur midis orkestrës sinfonike të Rait dhe orkestrës së teatrit të operës. Do të bëjmë edhe këtë vit Verdi Off, por do të bëjmë edhe aktivitete të llojit sportiv dhe social, sepse këtë vit Tirana është kryeqendra europiane e sportit. Ne do të bëjmë një aktivitet të madh për të sensibilizuar në lidhje me çështjet mbi paaftësinë. Ky do të jetë një aktivitet i rëndësishëm edhe falë rionit, duke arritur që ta organizojmë këtë aktivitet pikërisht në parkun e Tiranës. Gjithë kësaj jave, muzika, sporti, guzhina, shkenca, opera, arkitektura dhe dizajni janë vetëm disa nga vlerat italiane protagoniste të një udhëtimi që po përshkon Shqipërinë nga veriu në jug. Po do t'jemi në Gjirokastër, do t'jemi në Berat, do t'jemi patjetër në Vlorë, me të njëjtën larmishmëri aktivitetesh si në Tiranë, po ashtu në Shkodër, ku bashkë me ambasadorin kemi punuar vitet e fundit për restaurimin e konsulatës italiane në Shkodër, një tjetër hapësirë që tashmë i rikthehet qytetit në një formë të re, në një formë të rrjedhzuar që flet përsëri nëpërmjet artit edhe si një hapësirë bashkimi për artistësh. Abbiamo già distribuito e pubblicizzato il calendario dei appuntamenti. Kemi shpërndar kalendarin e aktiviteteve, 64 në të gjithë Shqipërinë. Është e vërtetë që Tirana është qyteti më i madh, më i rëndësishëm, kështu që do të organizojmë këtu aktivitetet më madhore, por Shqipëria nuk është vetëm në Tiranë. Do të organizojmë aktivitete në Shkodër, në veri të vendit, në Përmet, në Gjirokastër, në Vlorë, në Durrës, kudo nga pak, sepse duam të jemi të pranishëm në të gjithë territorin. Nuk do ndalemi vetëm në Tiranë. Patjetër opera do të gumzhi gjatë gjithë javës, patjetër sheshet do të gumzhin me muzikë, me kulinari, patjetër do të kemi takimet që lidhen me arkitekturën, me dizajnin e bukur. Portat e rezidencës do të hapen për një ekspozit bizhush të çmuara. Më thënë, gjithmonë më tepër, Italia arin që të prek ato elemente ekselencës e saj dhe t'i sjelli dhe t'ja ofroj publikut shqiptar. Do të kemi një lajm, ishim të tre vjet, kur hapëm garën për ambasadën e re të Republikës Italiane. Tani do të mbyllim garën, kështu që do të anonçojmë fituesin e ambasadës së re, është konceptuar si një galeri, është konceptuar si një zonë hapur, ka pak zyra ku do punojnë zyrtarët patjetër, po pjesa më e madhe është e aksesueshme nga qyteti, edhe për ta vizituar dhe për galeri, edhe ashtu si kjo shtëpi është bërë ndoshta një nga shtëpitë më të frekuentuara në qytetin tonë, pavarësisht se formalisht është rezidenca ambasadorit, por në thelb është një galeri e qytetit, e gjithë ideja, e gjithë koncepti i ambasadës së re është të jetë një odë, një galeri, një hapësirë e madhe e qytetit, ku punojnë dhe disa zyrtarë italianë. Duke folur për raportet mes Tiranës dhe qyteteve italiane, veç të tjerash, Velia i vëreti se këto bashkëpunime janë në dobi të qytetarëve dhe se do të vijojnë pavarësisht teorive konspirative që janë dëgjuar sidomos gjatë kohës së fushatës. Pavarësisht që keni dëgjuar gjitha këtë fushatë, edhe për lidhjet tona me Ndraghetën, me Santa Corona Unitën, me gjithë mafien, ne në thelb punojmë me qytetet italiane. Punojmë me qytetin e Veronës, që sot ka kryetarin e tretë bashkisë që unë kam njohur në këto tre mandate. Sapo dëgjova që Vicenza ka një kryetar të ri bashkie, ishte një djatë, ka ardhur një i majtë, kështu që ne duam të pa kompleksuar, të vazhdojmë këtë raport me Italinë. Pavarësisht teorive të konspiracionit, nëse shumica njerëzve do besonte që unë isha një rockstar me lidhje me Iranin, nuk do isha këtu për mandatin e tretë. Kështu që ka një minorancë të zhumshme të teorive të konspiracionit, ka dhe një shumicë të heshtur që vërtet flet një herë në 4 vjet, por kur flet i thot gjërat qartë. Kështu që ky raport që ne kemi me qytetet italiane do të vazhdojë pavarësisht teorive të konspiracionit.
programi ngjeshur me veprimtari gjatë kësaj jave. Do të përfshijë mes të tjera shkremtimin e festës së Republikës, një koncert të grupit muzikor Planet Funk, festivalin e shkencës, një ditë kushtuar arbëreshve, rikthimin e Pizza Village, maratonën për autizmin si dhe vepra murale e realizuar nga Tellas, si shprehje e miqësisë mes Italisë dhe Shqipërisë. Ndërkohë, nuk do të mungojnë as mbrëmjet kushtuar teatrit, operas dhe muzikës, me shfaqje në sheshe dedikuar Verdit, koncerti instrumentistit të njohur të trombës Paolo Fresu dhe shfaqja në kujtim të gjeniut Ennio Morricone. Pizza Village është patjetër hapësira më e bukur dedikuar fëmijëve, kështu që duke hapur në 1 qershor, edhe me Xhekin Odorën, edhe me disa aktivitete tjera, kush ka fëmijë ose kush është afër fëmijëve, dini ku t'i parkoni. Do keni dy babysitter par excellence, ambasadorin edhe unë, që e kemi me provë që din të mbajmë shumë fëmijë në mbikëqyrje, kështu që ja ku ju dham dhe një opcion që ju të rriturit shkoni të bëni qefet tuaj kur ne bëjmë Pizza Village me fëmijët. Ci sarà quindi una parte ufficiale all'interno del colonnato di Sheshitalia. Do të ketë një festë zyrtare me muzikë në pjesën e kolonave në Sheshin Italia dhe më pas do të bëjmë një festë të bukur në të gjithë Sheshin me muzikë. Ci sarà Pizza Village perché do të jetë fshati i picës, sepse kur flet për Italinë, ashtu si dhe për Shqipërinë, nuk ka asnjë aktivitet pa diçka gastronomike. Kështu që aktiviteti shoqërohet edhe me të ngrënin mirë së bashku. Dhe më pas do të ketë një koncert të bukur. Jam shumë i lumtur që ne do të kemi një pjesë të komunitetit arbëresh që do të përfaqësohet edhe me një aktivitet që ka të bëjë me kuzhinën dhe se si ka pasur një fuzion të kuzhinës arbëresh ose kuzhinës vjetër shqiptare me atë italiane, po mbi gjitha dhe veshje. Sidomos pas një viti ku ne kemi çuar në UNESCO Gjubletën, fakti që pas 500 vitesh jo vetëm ruhet gjua, por ruhen veshjet, është diçka shumë e madhe. Aspettiamo. Presim të gjithë shqiptarët në masë. Këtë vit e kemi egzageruar, por është e pëlqyeshme të egzageruohet kur bëhet fjalë për art, për sport, për kulturë, për gastronomi. Sport, di cultura, di gastronomia. Ky ishte Europin edhe për këtë javë. Së bashku do të shihemi të shtunën e ardhshme, edhe sigurisht do të jemi edhe një javë më afër Europës. Nga Umblerina Goca, miru takofshim.